Vendosja një sasie lënde plase në banesën e shtetasit me inicialet HL nga fshati Pentarng në daqë të Shkodrës. Ngjarja kjo ndodhur në orën 2:30 mëngjesit të së martës, ku nuk janë evidentuar dëmtime në njerëz, por vetëm dëme materiale. Qoj në zbërthimin e një rrjeti trafiku droge, ku u sekuestruan 334.2 kg kanabis, si dhe u sekuestruan dy armë gjau. Lidhur me këtë ngjarje, pas veprimeve të kryera u arrit të zbuloj dhe dokumentoi autorësia kësaj vepre dhe është finalizuar operacioni policor i koduar step by step. Në drejtim të dokumentimit të kësaj vepre penale, është finalizuar me sukses ky operacion policor, ku janë vënë pranga 4 shtetas, konkretisht shtetasit Vincenz Doçi, 30 vjeç, banues në Pentar, Raimond Kalavaçi, 30 vjeç, banues në Pentar, Anton Gjuraj, 29 vjeç, banues po në Pentar, dhe David Doçi, 32 vjeç, banues në Pentar të njësisë administrative të Dajqit. Nga ana e policisë, është shpallur në kërkim edhe një 28 vjeçar banues po nga Pentari, i dyshuar për kryerjen e veprës penale të prodhim dhe shitjet narkotikve dhe shkatrim të pronës me eksploziv. Nga ana e policisë, në vijim të hetimeve proceduriale e timore për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje, gjatë kontrollit është bërë i mundur sekuestrimi i 334 kg lëndë narkotike të llojit kanabis, të vendosur në 17 fuqi plastike e gashme për tregtim, dy armë gjau, nga këto një paleje, një automatik model 56, një automjet vetur tip BMW, dy aparate celular. Po në vijim të hetimeve, nga ana e policisë së Shkodrës është ushtruar kontroll në zonën e Mushanit, në daqë të Shkodrës, ku nga ana e policisë është konstatuar një parcel me 3.000 bim narkotike kanabis sativa dhe rezultoi se ishte kultivuar nga personat e lartë përmendur.